Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Bërë Donaldi kthejnë historinë tyre në serial, a do jenë pjesë dhe momentet me Beatrix? Donald Veshaj dhe Bora Zemani vazhdojnë të jetë çifti më i përfolur i momentit. Ata janë gjithmonë në qendër të mediave roz, pasi lidhja e tyre dashurisë ngjall kuriozitet tek publiku. Mirpo duket se çifti nuk është mjaftuar vetëm me ekranin e televizionit dhe kanë zgjedhur që të përfshihen dhe në kinema. Burimet e afërta kanë konfirmuar se ata po përgatisin një serial i cili do të ketë disa seri dhe në fokus do të jetë gjithë historia e tyre dashurisë. Madje së fundmi po përflitet se do të krijohen dhe momentet e Donaldit me Beatrix përgjatë qëndrimit të tyre në Big Brother VIP, ku patën një romantë të shkurtër. Projekti pritet të mbyllet në fund të vitit të ri dhe transmetimi do të nisë sezonin e ardhshëm televiziv. Të gjithë mezi po e presin, pasi aktor do të jetë dhe Donald Veshaj.